Një fjalë do ta keni sot? Në protest? Gjatë protestës. Presim nga organizimi këtë pjesë. Unë jap kontributin tim kudo ku mundem, por më pyetët diçka për Zotin Beqa. Nuk e di, ama nuk do ta harroj tash atë sektor që ka drejtuar. Se thaat për zonjën Kociu që do t'iki. Në radh par nuk do ta harrojmë ne. Në radh par për dëmin që i ka bë sektorit shtetësisë, se konceptin e koncesioneve ai e futi. Dhe ja ku është dëmi. Dhe kujtoj unë që po të kishte qenë e kundërta, pra që modeli qeverisës së Jonit, i ngjante atit bashkimit evropian, që ngre mekanizma të holl dhe fin që reagojnë shumë shpejt ndaj abuzimeve të vogla, blokohet shumë shpejt abuzimi parave dhe drejtori tjetër që vjen, se do vijë një tjetër drejtor në atë drejtori planifikimit strategjik, do e mendojnë 100 herë përpara se të bëjnë një diskutim të tillë. Pse se ja blokon bashkimi evropian, ja blokon shpejtësia reagimit. Ndërkohë çfarë bëjmë neve këtu me koncesionet tona? 10 vjet në proces. Ndërkohë parat vazhdojnë paguhen. Dhe kemi në proces. Duhet të ndrojmë model qeverisës, se ky është model qeverisës abuzimi i parave tona. Dhe kur bëhet fjalë për shëndetin, nuk është thjesht abuzim parash, por është me rëndesën e ndikimit të madh mbi jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Dy mesazhet kryesore të protestës sot, zoti Ali Mehmeti, qeveri teknike, lirimi i Sali Berishës, si do t'i arrini? Meqense jemi edhe tek domosdoshmëria e ndryshimit të modelit të qeverisjes. Po, është shumë e rëndësishme që juve për këto të pyesni edhe kryesin. Unë nuk jam pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike, pra për qëllimet kur vendosen e tjerë. Patjetër mendoj qeveria teknike është krejtësisht e legjitimume, sepse ne po e shohim që me këtë lloj qeverie ku po shkojmë. Po e kuptojmë që garancisë si Maqedonia e Veriut të paktën 100 ditë para zgjedhjeve. Unë di të paktën që në fushën e shëndetësisë tre ministra i kemi pas që janë jashtë fushës shëndetësisë dhe ja ku na kanë çu. Si ja kanë haberin fare se çfarë do të thotë. Sa kohë jashtë sistemit. Merren jo hetim administrativ, duhen ilaçe, duhen pajisje mjekësore, duhen sot, duhen mjekët të trajnohen. Mos më sill mu një pajisje dhe ti pretendon që unë dita njof dhe e njof dhe e vënë përdorim këtë pajisje. Duhet të trajnohem unë për atë, ku do trajnohem? Duhet të qërëshja shtetit, sa ke investu? Zero. Pra, jakë që ajo se kupton do të. Pra ndaj na duhet Ministri Shëndetësisë, dikush teknik që të fejë dhe të vejë fokusin të kjeta shëndet i pacientit. Dekar. Na tregoj indikator ku jemi aty e para. Dhe do kaloj ke mesajë dytë, që më thatë lirimi i Zotin Berisha, se kur fokusohem ke njëra duket si kur po lërgojmë ti. Këtu kemi një situatë që endë sot u bënë sa muaj, 6 muaj? Mbi 6 muaj. Kusht akuza? Ju e kuptoni që me këtë lloj situate politike, pra që unë t'ju të fusë dikë brënda, mos t'ja pakuzën kur, 3 vite gjysë, po marë qëfar do lloj individi, jo më përtej, pastaj kryetari partisë më të madhe opozitare, parlamentar, po marë një qytetar thjeshtë, t'ju ndodhi ju që dikush ju fut në arrest, dhe 3 vite gjysë nuk më nxjerr dot një akuzë, pas një kallëzimi kujtoj, se ka ardhë me kallëzim kjo, kallëzimi duhet sjell prova, dhe po patë provat aty në kallëzim, unë besoj që për të ngritur akuzën 3 vite gjysë, më duket o pa aftësi o e lënë me miqëllim. Nëse është pa aftësi, kujtoj sa shkolla magistraturës, sa zgjatë. Kemi mundësi të afusim një student shkolla magistraturët, mbaroj magistraturën, ta marri qështet, ngrej akuzën, kishte gjithë kohën. Kjo është e qëllim shumë. Unë kam i parim, o gjykoje o liroje. Ke një akuzë, ngrej akuzën, gjykoje dhe qoje dhe rinë fund. Po të mbash peng dikë, aqë më tepër kur bëhet fjalë për kryetarin e Partisë Demokratike, forcën më të madhe opozitare në vend, tu ke një përgjegjësi më së shumë fisht, tu ke një tentativë të godasësh pluralizmin. Kjo është përtej konceptit. Pra kam një parim shumë thjesht, procedura duhen zbatu, shteti do respektu, po nga krau tjetër, respekti duhet jetë dhe për qytetarin. Ke një akuzë, zotri? Ma thuj akuzën. Për ndryshe, nëse në dosja, a i kallëzim nuk ka prova, atëherë procedo për kallëzim të rem, atë që ka bërë kallëzimin.